publikohet numri i telefonit i ja zonja që zgjithalle të VIP-ave shqiptar. Duket argëtuese, por në fakt nuk është as pak e lehtë. Të qenurit personazh VIP është një punë e vështirë. Duke qenë të famshëm, ata janë gjithmonë nën presionin e të qenit në sytë e publikut, dhe kjo nuk është e thjeshtë, pasi nën kupton se ata duhet të jenë gjatë gjithkohës në formën e kuruar. Por ndryshe nga të tjerët, ata kanë një as nën mëng. Njohin zonjën Anita Marku, e cila me sa duket është përgjegjëse për disa prej trupave të hatashëm që lakmojmë në rrjetet sociale. Ajo është përfaqësuese e grupimit të intolerancës ushqimore në ADN. Intoleranca ushqimore është një reaksion i trupit ndaj ushqimeve të caktuara që sot konsiderohet një nga faktorët më të rëndësishëm në të qenit mbi peshë dhe të shumë problemeve të tjera shëndetësore për të cilat njerëzit shpesh nuk arrin të gjejnë dot zgjidhje. Që nga fryrjet e pashpjegueshme, dhimbjet e kokës, luhatjet e humorit, gastritit, dhimbjet e stomakut dhe refluksi gastrik, lodhja kronike, problemet e lëkurës, çrregullimet në jashtëqitje, dhimbjet e barkut e të tjerë, mund të jenë simptoma të intolerancave ushqimore, gjë të cilën mund ta zbuloni fare lehtë nëpërmjet një testi të intolerancës ushqimore që është shëndruar në shpëtim për personazh të shumë VIP. Doktorët italian të specializuar në këtë fushë kryejnë testin e intolerancës ushqimore dhe nëse mendoni se është diçka e frikshme apo e ndërlikuar, e keni gabim. Është një test shumë i thjeshtë, pa dhimbje dhe shumë i shpejtë, i përshtatshëm për të gjitha grup moshat, pra edhe për fëmijët. Vetëm një test kaq i thjeshtë do t'ju dalë fund shqetësimeve të cilat nuk i gjeni dot shkakun. Kjo analizë do të përcaktoj se cilat janë ushqimet ndaj të cilave trupi juaj nuk reagon mirë dhe ekspertët italianë në bazë të rezultatit analizës që teston 600 lloje ushqimesh do t'ju përcaktojnë dietën që do të ndryshoj rënjësisht shëndetin, por edhe pamjen tuaj, veçanërisht tashmë që stina e verës dhe e rrobave të banjës është fare pranë.